Bora Zemani ka marrë një surprizë të këndshme nga fansat e saj. Moderatorja ka publikuar një video në Instagram ku shihet që mbi makinën e saj me pluhur, për të cilën ajo kërkoi ndjes, ka shumë dedikime për të. Moderatorja është befasuar nga ky veprim, të cilin e ka ndarë edhe në rrjetet sociale. Kujtojmë që moderatorja ka qenë shumë e komentuar për jetën personale, sidomos gjatë muajve të fundit pasi u rikthye me Donald Beshajn. Bora dhe Donaldi tashmë janë bashkë dhe nuk ngurojnë të shfaqen publikisht me njëri tjetrin. Madje edhe postimet në rrjetet sociale janë të shumta. Ndërkohë le të shijojmë videon e Bora Zemani teksa është surprizuar në mënyrën e çuditshme nga fansat e saj. Okej, më vjen shumë turp që makinën e kam kaq pis. Po prapë u lumturova shumë për këto shkrimet që më kishin bërë te makina. Shumë pis, po t'i jep mundësi të shkruar çfarë të duash. Ja si është bërë makina. Më lajmëroni kur do bjerë i shi që unë të laj makinën, se gjithë më nësare unë laj makinën bjerë shi. Atër e kam ditën. Okej, okay, faleminderit, më shumë dashuri po jepi në makinë.